Faja unë do të apërshëndes pa humbur kohë, pasi aty në fakt mungoj në kursit e dedikuara, përsa i përket kursive të bicikletave. Qëfar ka ndodhur dhe si qëndron kjo situat në Shkodrën e Bukur? Përshëndes, Ergys. Po, Elda, përshëndetje. Faktikisht në Shkodër sot është kremtuar dita e biçikletës në kuadër të javës së mobilitetit, ku janë organizuar aktivitetet shumëta gjatë gjithë javës, kryesisht aktivitete sensibilizuese në një qytet i cili përdor në masë biçikletën, jo më kot njëhet edhe si qyteti i biçikletave, por pavarësisht aktiviteteve sensibilizuese, ajo është farë ngrihet me shqetësim edhe nga vetë qytetarët, por edhe nga pjesëmarrës dhe drejtues të bashkisë së Shkodrës, është fakti që edhe korsitë e biçikletave, të cilat mund të jenë vendosura në disa prej rrugëve kryesore, zihen nga automjetet dhe parkimet pa kriter, të cilat shqetësojnë përdoruesit e biçikletës në Shkodër. Apeli faktikisht ka qenë ndaj policisë së shtetit për marrjen e masave. Jemi duke parë dhe pamjen, ndërkohë. Po, dhe në përmjet pamjeve, më shihet qartë se si zihen. Korsitë. Të cilat e vërtetojnë atë që farë ndodhë gjdo ditë në rrugë të Shkodrës, në intervalet ndryshme kohore, por besoj është e njëta panorame cila i ofrohet gjdo ditë për durësve të bicikletës. Ajo është rruga kryesore nga lagja Parruc në drejtim të lagjes Gjabie, ku është një korsi e dedikuar për bicikletat, por si që jetë edhe nga pamje që unë kam sjedhë në redaksin e Report Televizion, dalohet qartë që korsia bicikletave është e zënë nga parkimet e automjeteve, ndërkohë që pamërësisht ndërhyrjes herës pas hershme të policisë qarkullimit rrugor në Shkodër është e pamundur disiplinimi i plot i qytetarëve, të cilët vendosin automjetet e tyre pikrisht në këtë korsi e cila është e dedikuar për bicikletat. Faktikisht ka pasur një lloj plani për mobilitet në lëvizjen e bicikletave në Shkodër, të hartuar para 2 vitesh në bashkinë e Shkodrës, por që ka ngelur ende i pazbatuar, ka dhe një plan për rindërtimin e rrugëve të bicikletave në dy prej segmenteve kryesore, nga segmenti i lagjes Parruc në drejtim Gjabies, që lidhet me hyrjen e qytetit, por edhe në segmentin tjetër nga kryqëzimi pranë monumentit të Isa Buletinit, lagjen Perash në drejtim të daljes së qytetit të Shkodrës. Investimet cilat kanë ngelur ende në letër është thjesht një projekt i cili është hartuar nga ana bashkisë së Shkodrës dhe nuk dihet se kur do të implementohet. Megjithatë, ajo çfarë ne kemi mësuar edhe nga drejtues të bashkisë së Shkodrës, përfaqësues të aktivitetit ditës së sotme, është fakti që këto korsi, të paktën që janë, të lirohen nga parkimet pa kriterë, të cilat regjistrohen çdo ditë në qytetin e Shkodrës. Edhe dëshmitë e tyre të intervistuarit që ne kemi marrë gjatë ditës së sotme po, e pranojnë. Kam edhe një pyetje të fundit. Para se të kalojmë tek intervistat e qytetarëve, kam dhe një pyetje të fundit, a ka pas masa ndërshkuese, masa administrative të marra ndaj drejtuesve të automjetëve të cilët parkojnë në vendin e korsive të bicikletave? Dhe sa mund të shkojë një gjob? Ella ka çdo ditë masa administrative nga 10.000 lekë të vjetra në 30.000 lekë të vjetra është gjoba që vendoset për parkimet të cilat zënë këtë hapësirë dedikuar për përdoruesit e bicikletës, por ndërgjegjësimi lë shumë për dëshiruar. Ka momente kur me mbritjen e efektive të policisë së qarkullimit rrugor makinat largohen me shpejtësi nga aty ku janë parkuar, por edhe prezenca e shumë bizneseve, kryesisht lokaleve, të cilët janë vendosur në atë anë të rrugës, bën që ajo korsi bicikleta shtjede zonë nga parkimet e mjeteve, përveç momenteve kur ka 2-3 patrullat policisë qarkullim të rrugor, të cilat nërhyn për të liruar ato hapsire cila është dedikuar për bicikletat. Por duhet një lojnë ndërgjësime akome me madhë qytetarëve për të respektuar regullat e qarkullim të rrugor dhe të lënë të hapsirë, duke pasë parasysh që besoj që në gjdo familje shkodrane nuk ka asë një familje që nuk disponon një bicikletë, dhe për hirë edhe të historisë traditës që ka kjo qytet, por edhe për dëruzve të shumë bicikletave, duhet të respektojmë hapsiren që është dedikuar në ato pak vënde ku janë vendosura. Shpresojmë që planit vjet në zbatim nga bashkia e lidhur me shtimin e korsive të dedikuara për bicikletat. Ergys, ne do të ndjekim... Shpresojmë që të vjet në zbatim, por edhe në... Po. Jo, të vjen zbatim, por të ketë edhe krimin e rrugëve të reja për bicikleta, pasi nuk mjaftojnë
vetëm ato që janë vendosura dhe vizimi i tyre me atë bojën e verdhë, ndoshta duhen masa të tjera nga ana e bashkisë, paktën në projektin që është hartuar janë parashikuar që të jenë të korsi dedikuar dhe të mos jetë e mundur vendosja e mjeteve për të parkuar, çka do të zgjidhte këtë problematikë dhe mungesën e ndërgjegjësimit, por edhe krijimin e rrugëve të tjera të cilat do të krijojnë një lloj lirshmërie lëvizje nga qytetarët shkodranë të cilat biçikleta është udhëtari pandar i tyre çdo ditë. Është vërtet. Shkojnë dhe duhet shkojnë paralel të dyja këto në fakt. Ne do të ndjekim intervistat e realizuara nga ju Ergys me qytetarët.